Me ato që pash, mendoj që Argentina vallëzoi më bukur, si në pjesën e parë ashtu në pjesën e dytë, e dominoi totalisht lojën. Gjatë pjesës së parë Franca ishte në gjumë. Mos harojmë që kishte përballë një Francë të fortë, ka pasur fituar Kupën e Botës. Edhe organikën që ka Franca e ka më të shtrenjtë në botë, gjithë lojtarët i ka më të paguarit në botë dhe Argentina përballë këtij fakti u tregua shumë e fortë.